Ndron jetë nga COVID-19 ish mësuesja në Kosovë. Ndron jetë një ish mësuese në Kosovë për shkak të COVID-19. Bëhet fjalë për ish mësuesen Luljeta Zymeri të shkollës Pjetër Bogdani në Prishtinë. Ajo kishte dalë në pension në 6 shtator të këtij viti, teksa kishte punuar gjatë gjithë periudhës para pensionimit, si dhe gjatë kohës së pandemisë. Zymberi ishte infektuar me COVID-19, ndërsa nuk ka arritur të përballoj komplikimet shëndetësore të shkaktuara nga ky virus. Për ndarjen e saj nga jeta ka reaguar dhe shkolla Pjetër Bogdani. Me pikëllim të thellë morëm veç lajmin se ka ndruar jetë kolegja dhe ish arsimtarja jonë Luljeta Zymber. Endira kishte punuar me vite të tëra në shkollën tonë, duke dhënë kontribut të çmuar në edukimin dhe arsimimin e brezave të tërë. Madje edhe gjatë kohës së pandemisë, edhe pse ishte në prag të pensionimit, ajo që nga fillimi i muajit mars asnjëherë nuk u ndal me punën dhe përkushtimin e saj me nxënës, derisa kishte dalë në pension në 6 shtator të këtij viti. Endira së fundmi ishte infektuar me virusin korona, e të cilin nuk arriti ta përballoj, ku dhe humbi jetën.